Kanga Erinis, Ngamijeni. Rini, thuaja kangës më të bukur që di, thuaja kangës sate që të vlon në gji. Nxirre gëzimin tënd, letë shpërthej me vrull, mos e freno kangën, letë marri udh. Thuaja kangës rini, pash syte tu, të roki, të puthi kanga, të nxis me dashnu, me zjarmin tënd rini. Dhe t'na mbys dalga prej mdjenja shkrumzume që ti turblon kanga. Rini, thuaja kangës dhe qeshu si fmi. Kumbi zanit për plaset për qel dhe t'kthej prap te na, se hyt ta kan zili. E na të dum fort, si duem një djel. Thuaja kangës rini, thuaja kangës gëzim plot. Qeshu rini, qeshu, bota ashte jotja.